Dhe si mbillet ky sesion parlamentar për demokratët dhe opozitën me zotin Kreshnik Çolaku, deputet Partisë Demokratike, ndajmë sot një bisedë, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit ju. Zotë Çolaku, një sezon politik e fort i lehtë, apo jo? Gjithsesi për pozicionin tuaj ju keni qenë mjaftueshëm i qartë. Divorc me Lulzim Bashën, afrim me demokratët e Sali Berishës, jeni gjithmonë më i bindur për këtë lëvizje? Në fakt jo, nuk kam bërë divorc me askënd. Kam refuzuar çdo kënd që më kërkon të bëj divorc me Partinë Demokratike. Në rast se Zoti Basha, po them fare të qartë deklarat. Rast se Zoti Basha, një njeri me cilën nuk kam bashkëpunuar dhe që në krah për një periudhë jo të vogël dhe jo të lehtë politike, vendos të vazhdoj betejën e tij për në konceptin e tij, për ta parë një PD tjetër, mbas edhe për një lidhje tjetër të PD-s. Por brenda Partisë Demokratike nuk kam asnjë divorc me të. Unë kam divorc me çdo kënd që më fton në daljen nga Partia Demokratike, në krimin e subjekteve të tjera, rivale apo në përkundër Partisë Demokratike. Kjo nuk ka për të ndodhur, kam qenë i qartë në këto, me gjithë respektin, me gjithë miqësinë apo me gjithë atë eksperiencë jo të lehtë që kaluam me këto. Por unë kam qenë fare i qartë, unë refuzoj çdo lloj thirrje për të bërë divorc me Partinë Demokratike. Demokratë Euroatlantik dhe Demokrat, ku ndryshojnë zoti Çollaku në mendimin tuaj? Në fakt nuk ndryshon, mendoj që çdo demokrat duhet të jetë është Euroatlantik, sepse Partia Demokratike është një parti e frymëzuar, e themeluar mbi euroatlantizmin. Kështu që nuk besoj që ka një identitet ndryshe të çdo demokrati përveç se tjetër euroatlantik. Në rast se ky term përdoret pastaj për të formësuar në një subjekt tjetër politik, kjo është qartësisht një parti tjetër, ndryshe nga PD, mund të jetë rivale, mund të jetë në të kundërt, të nuk e di. Por e kam bërë fare qartë, fare në fare sinqert, hapur dhe zotit Basha dhe kolegëve të tjerë, miqve të tjerë që unë nuk shoh vetëm një projekt tjetër politik që nuk është Partia Demokratike. Hatërmbetje pati, zotit Çollaku, kur ju treguat kaq e sinqert? Nuk kam konstatuar deri tani, të paktën të shprehur, por nuk ka pse hatërmbetet askush kur unë jam fare i drejtë dhe i drejtë për drejtë dhe i sinqert në këto që them. Unë jam themelues i Partisë Demokratike, jam student i dhjetorit, grevist i juris, e kam filluar të histori 17 vjetë, 18 vjetë. Sigurisht kemi patur fërkimet dhe histori tona gjatë historisë PD-s, por asë njerë nuk kam menduar që të largohen dhe të braktisë PD-n, dhe sidomos sot që jam deputet i Partisë Demokratike, një mandat i cili është dhënë nga votat e demokratëve, kur ishin gjithë bashkë. Ata më pasë nda një pjesë më shtetit Zotin Berisha, një pjesë më shtetit Zotin Basha, por në fundit vota ime, mandati ime, është produkti votës dhe të gjithë dhe bashkë. Që që unë nuk mund të trahtoj mandatin e demokratëve për qënë deputet në parlamentin e Shqipërisë, duke përdorë mandatin tim për të kryuar subjektet të tjera që nuk janë Partia Demokratike. Me Zotin Basha o me tjerë, ndaj opinione të përbashta. Unë nuk kam bërë një betejë personale këto tre vite, unë nuk kam qenë pjesë neutrale në konflikt, unë kam qenë pjesë atij konflikti në Partinë Demokratike, kam mbajtur pozicione, por e kam bërë duke menduar se në atë rrugë, pra duke forcuar marrëdhënien strategjike me Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke dhënë mbështetje SPAK në goditjen që i jep korrupsionit politik, duke mbajtur një linjë të qartë edhe me Sakrica, për të mbajtur raportin me Lazat Tansadegjik, mendoj që në këtë mënyrë i kam bërë mirë Partisë Demokratike. Unë nuk bëra një betejë personale, hatërmbetje, antipatia apo simpatie në askënd, qoftë me zotin Berisha. Unë u vua në pozicion sepse mendova një parim. Mendoj dhe akoma vazhdoj të besoj që për PD-n është e pamundur të ketë sukses në rast se nuk normalizon marrëdhëniet miqësore strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Lazat Tansadegjik. Vazhdoj mendoj edhe sot. Por pse ngjarjet shkuan në këtë drejtim, ne nuk arritëm dot ta zgjidhim këtë gjë me konsensus brenda partisë. U drejtuam gjykatës, gjykata vendosi, të drejtën e drejtimit zyrtar sot e ka zoti Berisha dhe leadershipi që doli nga ajo pjesë e partisë në atë kohë. Kështu që vendimi i gjykatës pranohet, por kjo nuk bën që unë pranoj të mos të refuzoj të ndryshoj bindjet e mia. Dhe bindjet e mia po jo them janë akoma edhe këto sot. Pa aleancë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, opozita dhe Partia Demokratike ka të pamundur të shoh suksesin. Por gjithashtu di dhe kohëna e provoj se Partia Demokratike e ndarë dhe e coptuar e ka pa u bashkuar pra PD-ja dhe demokratët e ka të pamundur gjithashtu të shkojë drejt suksesit.
Kështu që mendoj që duke bërë këtë sakrificë, të themi thojë të sinqeritetit, duke thënë gjithë vërtetën sy, mendoj se kontriboj në një element jetik që sot ju duhet demokratëve. E para të thotë të vërteta brenda, edhe brenda llojit, edhe kur kjo mund të jetë kundër apo ndryshme me diçka tjetër, dhe e dyta duke mos kontribuar më tej në një grop, në një humne të madhe që u krijua, ministri demokratëve duke i përçar dhe në situatën që jemi, vetëm pak muaj para ditëve politike, për tepër edhe me një kohë zgjedhor si ky, i çon të ndarë demokratët në një kasapan elektorale përballë Tiranës.